Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ju flas nga studio emisionit Opinion në një edicion disit veçantë, një edicion që ka prishur formatin e tij të përhershëm të ballafaqimit midis forcave të ndryshme politike ose ideve të ndryshme mbi një temë të caktuar, dhe është rikthyer në një format që her pas here bëhet pjesë e emisionit Opinion dhe që lidhet me momente të rëndësishme historike, momente të rëndësishme të historisë së Shqipërisë. Me emisionin sotëm, siç është anoncuar edhe gjatë edicionit qendror të lajmeve në një lidhje me gazetarin Enkel Demi, do t'jetë një emision i cili vjet në funksion të vizitës së 2 javë të rreth 10 ditëve më pas të presidentit amerikan George W. Bush në Tiranë, një vizitë e para e një presidenti të Shtetet Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, një vizitë me rëndësi të madhe për Shqipërinë, një vizitë që padyshim përbën kulmin e raporteve së të marrëdhënieve zyrtare, por edhe miqësore midis dy vende, pra mes vendit padyshim më të fuqishëm në botës Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Shqipërisë. Emisioni sotëm, sikurse e keni ndjekur, do të jetë një emision i veçantë që do të ketë 2 seri, duke nisur që nga kjo e njëjtë deri te e njëjtën e ardhshme pranë prag vizitës. Do të jetë një emision i cili do t'i rikthehet raporteve ose takimeve të nivelit lartë midis përfaqësuesve të dy vendeve. Nuk është një emision mbi historinë ose raportet midis dy vendeve, pra raportet dhe ulje ngritjet midis dy vendeve, për arsye se ky është një emision shumë i vështirë dhe koha nuk e ka premtuar. Ju po ndiqni në ekran ndërkohë vizitën e parë zyrtare ose vizitën e parë të një zyrtari të lartë amerikan, sekretarit të shtetit James Baker, në 22 qershor të vitit 1991 në Tiranë. Pra emisioni sotëm do të jetë një emision i cili do të fokusohet vetëm në takimet e nivelit lartë të përfaqësuesve të dy vendeve në Tiranë apo në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Janë takime, ndërkohë në ekran po fiksoni vizitën e parë të presidentit Berisha me presidentin Bush, atë me ish ambasadoren Albright në atë kohë, dhe me presidentin Clinton. Pra emisioni sotëm, sikurse thash, do të jetë një emision i cili do të fokusohet kryesisht në takimet e nivelit lartë midis përfaqësuesve të dy vendeve dhe do të ketë kronikat e kohës si dhe dëshmitë e protagonistëve kryesor. Kam zgjedhur 6 personazhe që kanë shënjuar historinë shqiptare të këtyre viteve dhe që kanë qenë në pozicione kyçe në momentit e shkëmbimit të tyre marrëdhënieve. Do të jenë pra, ose do të sillen dëshmitë e tyre ish presidenti Ramiz Alia, ish kryeministri Ylli Bufi, ish presidenti Sali Berisha, ish kryeministri Fatos Nano, ish kryeministri Ilir Meta, ish kryeministri Pandeli Majko dhe ish presidenti Recep Mejdani në javën e ardhshme. Emisioni sotëm do të përqendrohet nga viti 1990, shtatori vitit 1990 deri në vitin 1997, fundin e vitit 97, për t'ia lënë serisë 2 të vitit 1997-2007 javën e ardhshme. Pra sikurse thash, një emision që fokusohet vetëm në takimet, pra një historik i takimeve të nivelit lartë në këto 17 vite në raportet midis dy vendeve, 17 viteve të pluralizmit shqiptar, dhe kam ruajtur, aq sa kemi mundur, të gjitha kronikat e kohës, pra zëri, kronika, teksti që ju do të ndiqni gjatë midis një dëshmie dhe tjetrës, janë ato të kohës. Për të ruajtur autenticitetin e tyre nuk kam ndërhyr, ndërkohë që më pas do të ndiqni gjitha dëshmitë e protagonistëve kryesor të këtyre takimeve. Po e nisim me një dëshmi fillimisht, me një dëshmi e cila daton në momentet e trazuara të vitit 1990, kur Shqipëria komuniste, vendi i fundit stalinist i botës, vendi i cili padyshim kisha anatemuar më shumë se kushdo vend tjetër, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, tenton zyrtarisht të ndërtojë marrëdhënie diplomatike, duke pasur dhe kanalet e tyre të komunikimit, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Sovjetik në atë kohë ende i pashpërbër. Pra është ky moment i trazuar kur presidenti komunist i kohës Ramiz Alia vendos të ndërtojë kanalet e tij të komunikimit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por ç'kanale përdori Shqipëria komuniste për të komunikuar me vendin më të fuqishëm kapitalist të botës? Cilët ishin ata ndërmjetësat të cilët erdhën në midis dy vendeve, ose në ç'nivele u zhvilluan bisedimet dhe ç'kanale u vu në funksionim për të rikthyer dhe njëherë vëmendjen e Shtetet Bashkuara të Amerikës ndaj Shqipërisë dhe për të rinstaluar marrëdhëniet diplomatike që ishin prerë përdhunshëm në tetor të vitit 1946 nga Shqipëria, ose në mënyrë të njëanshme nga Shqipëria komuniste. Le të ndjekim dëshminë e Ramiz Alis, në atë kohë president i vendit dhe sekretari i parë i Komitetit Qendror të Partisë Punës së Shqipërisë, i cili dëshmon mbas 17 vjetësh se ç'kanale përdori Shqipëria komuniste e kohës për t'i shtrirë dorën ose për të kërkuar rivendosjen e marrëdhënieve diplomatike që i kishte ndërprer përdhunisht 44 vjet më parë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në fillim,
ka qenë viti 1984, ishte gjallë në Verhoxha, kur erdhi një propozim nga ana e Anglisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës që të diskutohesh për vendosjen e marrëdhënieve midis vendeve tona, duke marrë shkas çështjen e floririt shqiptar që ishte bllokuar në bankat angleze pas incidentit Korfuzit. Që aty filluan bisedimet për vendosjen e marrëdhënieve diplomatike, zgjidhjes së problemit të floririt dhe gradualisht edhe të vendosjes marrëdhënie diplomatike. Por ky proces zgjati shumë kohë, këto bisedime zgjatën, dhe përfundimisht mbaruan rreth vitit 1990. Po zyrtarisht vendosja e marrëdhënieve diplomatike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës është bërë në fillim të vitit 1991. Në të vërtetë, vendosja e marrëdhënieve diplomatike apo vendimi zyrtar për marrëdhënie diplomatike mes Shqipërisë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës u bë në mars të vitit 1991, mbasi regjimi komunist në Shqipëri kishte rënë dhe zyrtarisht Shqipëria kishte deklaruar ose kishte pranuar pluralizmin politik. Por për të mbritur deri tek marrëdhëniet diplomatike midis Shqipërisë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës në mars të vitit 1991, ka dhe një gest tjetër, afrimi nga ana e Shqipërisë, e cila tashmë ishte krejtësisht e hapur ndaj Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por ishin këto të fundit që paragjykonin regjimin komunist të kohës. Në shtator të vitit 1990, Ramiz Alia, pra sekretari i parë i Komitetit Qendror të Partisë Punës Shqipërisë, për Partisë Komuniste të kohës dhe njëkohësisht president i vendit, u thon në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të marrë pjesë për herë të parë në këtë nivel kaq të lartë në seksionin e radhës të Organizatës Kombeve të Bashkuara. Është vizita e dytë e një zyrtari shumë të lartë shqiptar pas asaj të viteve 60, të fillimit viteve të 60 të ish kryeministrit të kohës Mehmet Çeu, i cili gjithashtu kishte marrë pjesë në një seksion të Organizatës Kombeve të Bashkuara në New York. Ramiz Alia u thon për Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me ndërmjetësinë e një biznesmeni të njohur amerikan, ai arrin në një moment të caktuar gjatë pritjes zyrtare në OKB t'i jap dorën presidentit të Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Një moment mjaft i çuditshëm kur njëri prej liderëve komunist të kohës dhe presidenti i shtetit padyshim më të fuqishëm dhe më demokratik të botës i shtrëngojnë dorën njëri tjetrit në pamje të parë të rastësishme. Le të ndjekim dëshminë e Ramiz Alis për këtë takim, i cili, sikurse e thash dhe në fillim të këtij prononcimi, ishte shpreha e vullnetit të Shqipërisë se tashmë epoka komuniste, epoka staliniste po merrte fund dhe Shqipëria ishte e gatshme pa kushte të vendoste raporte me fuqinë më të madhe të globit. Në shtator të vitit 1990, unë isha në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në mbledhjen e Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Në atë kohë, Shqipëria këtu ishin ndërmarrë disa masa të ndryshme për demokratizimin e jetës së vendit. Natyrisht, aq sa ishte e mundur në atë kohë. Unë përveç kontakteve me Kombet e Bashkuara, me kërkesën e drejtorit të përgjithshëm të Occidental Company, Petroleum Company, Armand Hammer, takova këtë për të biseduar me te për çështjet e kërkimeve të naftës në Shqipëri. Pasi shkëmbyem mendime së bashku, në fund ai më pyeti, dëshiron të takosh presidentin Bush? Unë ju përgjigja, do ishte një nder i madh për mua që të takoj presidentin Bush. Dhe kaq. Kur shkova u ktheva në hotel, pas një 2 orësh, më vjen një email nga në zotit Armand Hammer, i cili më njoftonte që presidenti Bush nuk kishte mundësi të më takonte veças, por të nesërmen ishte një takim i kryetarëve të delegacioneve që kishin ardhur në mbledhjen e Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Atje do të vinte presidenti Bush dhe do të takojë në mënyrë të veçantë edhe ty. Dhe vërtet kështu ndodhi. Në atë pritje, presidenti Bush erdhi
dhe takoj edhe delegacionet e tjera, po takoj edhe delegacionin tonë dhe mua personalisht. Por, kuptohet, nuk mundet të bisedonim gjatë me njeri tjetrin. Më tepër disa fraza. Unë shpreha mendimin që Shqipëria po ecën përpara dhe brenda kuadrit të saj po përpiqet që të futet në rrugën e zhvillimeve demokratike. Presidenti Bush, masi më dëgjoj me vëmendje, më tha që ju në rrugën tuaj do të keni mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kaq ishte biseda me Bushin e madh. Kanalet diplomatike ishin vënë ndërkohë në lëvizje për nënshkrimin e marrëdhënieve diplomatike ose rivendosjen e marrëdhënieve diplomatike mes Shqipërisë dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës të ndërprera forcërisht në vitin 1946 në mënyrë të njëanshme nga qeveria komuniste e kohës, por Shtetet e Bashkuara të Amerikës dukej se prisnin ndej një gest zyrtar, të cilën e morën në dhjetor të vitit 1990 kur forcat demokratike në Shqipëri arritën të imponohen pas protestave të studentëve regjimit komunist të kohës dhe të fitojnë pluralizmin politik. Me shpalljen e pluralizmit politik, me krijimin e Partisë Demokratike, me hapjen e një skene të re pluraliste, pra dhe shumë partijake në Shqipëri, duket se Shtetet e Bashkuara të Amerikës vendosin të zyrtarizojnë një vendim që e kishin marrë më parë, vendosjen e marrëdhënieve diplomatike mes Shqipërisë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ishte përcaktuar tashmë dhe vendi ku do të nënshkruhej kjo marrëveshje, do të nënshkruhej në Washington në datën 12 mars të vitit 1991, por Shtetet e Bashkuara të Amerikës bëjnë dhe një gest të fundit publik për t'i treguar shoqërisë shqiptare se ishin dukshëm të rreshtuar në krah të forcave demokratike. Në ceremoninë e nënshkrimit të marrëdhënieve diplomatike, Ministri i Jashtëm Muhamet Kaplani, që do të firmoste në emër të qeverisë shqiptare, do të kishte në prani, do të kishte në të njëjtën sallë dhe përfaqësuesit e opozitës shqiptare. Ish kryetari i kësaj partie, ish kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha dhe ish një nga drejtuesit shumë të rëndësishëm kësaj partie, Gramos Pashko, u thuan drejt Washingtonit me ftesë zyrtare të Departamentit të Shtetit. Ja si e kujton Sali Berisha këtë ftesë, pra mënyrën se si Shtetet e Bashkuara të Amerikës e ftuan që të ishte dëshmitar i rivendosjes marrëdhënieve diplomatike mes Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Shqipërisë në 12 mars të vitit 1991 në Washington. Kemi patur një udhëtim të papritur me mikun tim Gramos Pashko, një person erdhi direkt nga Washingtoni, më thiri në Hotel Dajti dhe më thotë se duhet jeni të ftuar në Shtetet Bashkuara për të marrë pjesë në ceremoninë e nënshkrimit e rivendosjes së marrëdhënieve diplomatike midis Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara. Dhe unë i them, ku është ftesa? Më thot, u gjeti papritur, më thot, ke të drejtë, ftesën do ta kesh pas 3 orësh. Do më thënë, dhe pas 3 orësh na solli një ftesë nga Departamenti i Shtetit, ku unë dhe Gramos Pashko ftoheshim të mirrim pjesë në ceremoninë e rivendosjes marrëdhënieve diplomatike. Me këtë person që ishte një shqiptaro-amerikan, u nisëm me njëherë për në Washington, arritëm, ditën para vendosjes patëm një seri takimesh, edhe intervistash, se dhe do ishin për herë të parë që shkelnim në Shtetet Bashkuara, një seri të takimesh dhe intervistash në zyrat të drejtoritë të ndryshme të Departamentit të Shtetit, në të cilat përshkruam gjendjen, ishim në prag të zgjedhjeve dhe u treguam se çfarë prisnim ne nga zgjedhjet. Ditën e firmosjes, së rivendosjes ceremonisë, në mëngjes, në 8:30, jemi pritur nga Acting Secretary of State, nga zoti Kimit, i cili bënte detyrën e sekretarit të shtetit Jim Baker, pasi zoti Baker ishte sekretari i shtetit, ishte jashtë shteti me vizitë. Pra, zoti Kimit priti të partë përfaqësinë e opozitës shqiptare, pastaj priti përfaqësuesit e Shqipërisë zyrtare. Në këtë takim, i cili zgjati jo pak,
u interesue hollësisht mbi gjendjen në Shqipëri, mbi problematikën me cilën përballeshim ne si opozit, mbi platformën që ne mendonim të ndiqnin për të fituar zgjedhjet dhe ndihmat e mundshme që mund të na akordoshin nga institucionet amerikane në fushatën zgjedhore, në organizimin e saj, nga Instituti Demokrat Amerikan, Instituti Republikan Amerikan, por edhe organizmat të tjera të cilat në atë periudhë ishin të angazhuar në vendet ish komuniste për të ndihmuar forcat demokratike. Marrëdhëniet mes Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Shqipërisë vendosen, Shtetet Bashkuara të Amerikës dërgojnë në Tiranë një të ngarkuar me punë, i cili më pas do të bëjë dhe ambasadori i parë i Shtetit Bashkuara i rikthyer që nga viti 1939, kur ambasadori Grant i Shtetit Bashkuara ishte larguar nga Shqipëria pas pushtimit fashist të Shqipërisë. William Ryerson do të mbërrinte në Tiranë në maj të vitit 1991. Do të gjente një situatë të trazuar, situata politike do të ndryshonte shpejt dhe qeveria dhe politika e Tiranës do të ndronte qeverin socialiste të dalë ose të Partisë Punës dalë nga zgjedhjet dhe 31 marsit të vitit 1991 me një qeveri të përbashkët që do të quhej Qeveria e Stabilitetit. Qeveria e Stabilitetit do të kryesohej nga Ylli Bufi, një ish ministër i industrisë, një nga figurat ose një nga yjet e rinj që po ndrinte brenda Partisë Socialiste, një nga figurat me ndikim, por që kishte edhe konsensus në opozitës shqiptare. Ylli Bufi bëhet kryeministër i Shqipërisë, ky moment, pra krijimi i Qeverisë Stabilitetit, shtensionon situatën politike në vend, por dhe i hap rrugën pranisë më të madhe ndërkombëtare. Shenja më e madhe ose shenja më e prekshme e kësaj pranie ishte vizita e papritur, e befasishme, por shumë e bujshme e sekretarit të shtetit James Baker në Tiranë. Vetëm pra pothuajse 10 ditë mbas të krijimit të Qeverisë Stabilitetit, James Baker deklaron vizitën e tij në Tiranë dhe mbrin në kryeqytetin e Shqipërisë. Po si e mori vesh kryeministri i Shqipërisë Ylli Bufi vizitën e James Bakerit, pra vizitën e papritur James Bakerit, dhe cili ishte reagimi i parë i tij? Shqipëria, pra ose qeveria shqiptare, ishte e pamësuar me vizitat një niveli të tillë aq më tepër, me vizita nga një përfaqësues i Shtetit Bashkuar të Amerikës. Le të ndjekim dëshminë e Ylli Bufit, kryeministri i Qeverisë së Stabilitetit në atë kohë. Njoftimin unë e mora nga ministri i jashtëm, zoti Kaplani, që ishte kryetari i delegacionit të qeverisë shqiptare në Berlin, ku në mos gaboj më 19 qershor në Berlin, ku në pranit të kancelarit të atërshëm të Gjermanisë, zotit Kohl, dhe ministrit të jashtëm, zotit Genscher, dhe gjithë delegacioneve të tjera, Shqipëria u antarësua. Në atë moment, zoti Baker dha prononcoi dhe vizitën e tij që do të bënte në Shqipëri dhe u fiksua data 22. Natyrisht kishte një sër çështjesh që lidhesh me protokollin, me sigurinë, problemet që ne i kemi edhe sot, po imagjinoni këto probleme sa të mpreta ishin në ato ditë kur vërtet ne ndodheshim në situata shumë të vështira. Natyrisht pastaj pati debate politike, pse erdhi, kush vet mesazhi, çfarë do. Domethënë ishte një sër diskutime që edhe sot mbas kaq vitesh bëhen në politikën shqiptare. Por një nga çështjet që do të thoshja ishte më e rëndësishme, përveç protokollit të vizitave me personalitetet, ishte edhe çështja e organizimit apo jo të një mitingu, që natyrisht ne si qeveria mbështetëm këtë ide, këtë kërkesë dhe u realizua një miting që padyshim do të mbetet si një moment kulmor në vizitën e zotit Baker, por edhe në tërësinë e raportit midis Shqipërisë dhe Shtetit Bashkuar të Amerikës. Mitingu që James Baker, ose që qeveria shqiptare, partitë politike dhe James Baker, me praninë e James Bakerit mbajtën në qendër Tiranës, do mbetet thellë memorien e shqiptarëve, jo vetëm për praninë e jashtëzakonshme të njerëzve, por në radhë të parë për entuziazmin e jashtëzakonshëm. Entuziazmi i një populli të cilit për 45 vjet ishte mohuar zyrtarisht çdo lloj kontakti me Shtetet e Bashkuara, për 47 vjet ishte mohuar çdo lloj kontakti me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që zyrtarisht e konsideronin, ose që qeveria komuniste e kohës e konsideronte zyrtarisht si një nga vendet armike më të mëdha të Shqipërisë komuniste të kohës, por që befas kjo propagandë 50 vjeçare thuajse nuk kishte gjetur asnjë lloj mbështetje në publik. Befas, shqiptarët po i dëshmonin Shtetet Bashkuara të Amerikës miqësinë dhe dashurinë e tyre tradicionale,
por dhe preferencën, një preferencë e cila prej 17 vjetësh mbetet e pandryshuar. Le të ndjekim një material filmik i cili rikthen dhe njëherë entuziazmin e kësaj dite të largët të 22 qershorit të vitit 1991 kur James Baker, sekretari amerikan i shtetit, vizitoi Shqipërinë. Është një material i gjatë që bën fjalë për këtë vizitë i marrë ose i montuar në emisionin Zonë ndaluar të kolegu tim Andi Bushati. Le ta ndjekim këtë material pra për vizitën e James Bakerit në Tiranë 22 qershor të vitit 1991. Jehona e vizitës së sekretarit të Departamentit Amerikan të Shtetit, zotit James Baker, u prap në të gjithë Shqipërinë, duke u bërë kudo burim shprese e optimizmi për të kapërcyer gjendjen e rënde ekonomike dhe krizën e madhe të besimit. Të gjithë qytetarët e Tiranës, si edhe të ardhur nga shumë rrethet vendit, mendojnë si e si të jetojnë sa më pranë e plotësisht emocionet e kësaj vizite historike. Në orën 9:05 të datës 22 qershor, zoti Baker dhe bashkëshortja e tij, zonja Suzan, mbritën në aeroportin e Rinasit. Për të pritur miqt nga Amerika, kishin dalë kryetari i Këshillit Ministrave Ylli Bufi, kryetari i kryesisë së Kuvendit Popullor Kastriot Islami, zëvendës kryetari i Këshillit Ministrave dhe Ministri i Ekonomisë Ngramos Pashko, Ministri i Punëve të Jashtme Muhamet Kaplani, si edhe antar të qeverisë, deputet të Kuvendit Popullor, drejtues të partive politike dhe përfaqësues të sindikatave dhe të institucioneve të ndryshme. Ndodhej gjithashtu edhe kryetari i delegacionit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për hapjen e ambasadës në vendin tonë, zoti William Rayson. Gjatë rrugës për në hyrje të Tiranës, mira vetë ishin grumbulluar duke i bërë miku të lartë një pritje të ngrohtë dhe mjaft entuziaste. Në sheshin Skënderbej ishin grumbulluar mbi 100.000 vetë, punojnës të ndërmarrjeve, institucioneve të rinje dhe të reja. Vizitën e parë, zoti Baker e bëri në xhaminë e Tembeut, ku u prit nga imami i saj, Kadri Hoxha, si edhe nga Bajram Mehmetaj, i krye gjyshatës së Bektashive. Mes tyre ishte edhe kancelari i krye peshkopatës ortodokse shqiptare në Boston, At Artur Liodin. Kjo vizit koincidon edhe me festën islamike të Kurban Bajramit. Nga xhamia, zoti Baker dhe personat që e shoqërojnë u drejtuan për nga tribuna e ngritur përpara monumentit të Skënderbeut. Kryeministri Ylli Bufi përshëndeti dhe i uroi mirëseardhjen zotit Baker, e ndër të tjera tha se ju jeni përfaqësuesi i parë i lartë i popullit amerikan që me vizitën tuaj futeni në historinë e Shqipërisë. Ky urim i fuqishëm i popullit në këtë manifestim madhështor është mesazhi i miqësisë, mirënjohjes dhe respektit që ky popull i lashtë dhe i vogël i dërgon nëpërmjet jush popullit amerikan dhe presidentit Bush. Me këtë rast, kam kënaqësinë e veçantë të shpall zotin Baker, qytetar nderi të Tiranës. Mes një entuziazmi të madh të popullit të kryeqytetit, e mori fjalën zoti Baker. And on behalf of President Bush and on behalf of the American people, në emër të presidentit Bush dhe të popullit amerikan, I come today to say to you, unë ndodhem mes jush sot që të pohoj, freedom works, liria jep rezultate. Lidhur me pranimin e Shqipërisë në SHBA, zoti Baker tha: ne e morëm këtë vendim në përgjigje të kërkesës dhe dëshirës suaj që të jeni pjesë e Evropës, dhe sot këtu pohoj se Shqipëria është pjesë e Evropës. Mesazhi im është ky: mirëseardhët në radhët e popujve të lirë. Ju jeni me ne dhe ne jemi me ju. Presidenti i Republikës së Shqipërisë, Ramiz Alia, priti në Pallatin e Brigatave sekretarin e Departamentit të Shtetit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës.
Gjatë bisedës, ai I tha se në Shqipëri po ndodhin transformime rrënjësore demokratike. Dhe duke ecur në rrugën e demokracisë, ne kemi besim se do të gjejmë përkrajin dhe mbështetjen e gjithanshme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ashtu si edhe të komunitetit ndërkombëtar, në mënyrë që të kapërcejmë vështirësitë dhe të japim rrugë të gjithanshme zhvillimeve të mëtejshme demokratike. Pas dite, Zoti James Baker vjen në serinë e Kuvendit Popullor, ku pritet nga kryetari kryesisë së Kuvendit, Zoti Kastrioti Islami. Në përshëndetjen e rastit, Zoti Kastrioti Islami tha ndër të tjera: "Kam kënaqësinë e veçantë t'ju uroj mirëseardhje në vendin tim, I cili po përjeton aktualisht ngjarje të mëdha historike në rrugën e pakthyeshme të demokracisë, në futjen e tij në rrjedhën e proceseve demokratike europiane e botërore." Thank you very much, Mr. Chairman and members of the Assembly. Ju falemnderit zoti kryetar dhe anëtarët e Kuvendit Popullor. I want to first say how touched I was and all of my delegation were Dëshiroj të them fillimisht se sa I prekur jam personalisht dhe anëtarët e delegacionit tim për mirëpritjen tuaj. with the incredible reception that Një we have mirëpritje e jashtëzakonshme here in Tirana këtu në today. Tiranë. And I know that reception Unë e di se kjo pritje was not directed at me personally, nuk drejtohej personalisht ndaj meje, but rather at what I stand for and represent. por drejtohej ndaj shtetit të cilin unë përfaqësoj. Në vazhdim, Zoti Baker tha se me rivendosjen e marrëdhënieve diplomatike midis vendeve tona dhe me vizitën time sot këtu, unë I them popullit të Shqipërisë: Amerika po kthehet tek ju. Unë kam një mesazh të thjeshtë për anëtarët e këtij kuvendi dhe për çdo qytetar të këtij vendi. Ky mesazh është se në rrugën e lirisë ne duhet të shkojmë gjithnjë përpara. Në përfundim, miq të dashur, më lejoni të theksoj se unë shpresoj që nga sot populli amerikan dhe populli shqiptar do të besojnë në të njëjtat ideale: një qeveri të hapur, mjete të hapura të informacionit, një ekonomi të hapur dhe një shoqëri të hapur, për arsye se, miq të dashur, këto do t'ju sigurojnë lirinë dhe liria jep rezultate. Sekretari I Departamentit të Shtetit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, James Baker, përfundoi me sukses vizitën e tij një ditore në Shqipëri. Për të përcjellë mikun e madh amerikan, kishin dalë kryetari I Këshillit Ministrave Blendi Fevziu, kryetari I kryesisë së Kuvendit Popullor Kastrioti Islami, zëvendës kryetar I Këshillit Ministrave dhe Ministri I Ekonomisë Dr. Gramos Pashko, Ministri I Punëve të Jashtme Muhamet Kaplani, si dhe kryetari I Partisë Demokratike Dr. Sali Berisha, kryetari I Partisë Socialiste Fatos Nano, përfaqësues të Omonjas e të tjerë. Vizita e Zotit Baker në Shqipëri përcjell mesazhin politik, e bën më të besueshme angazhimin e Shqipërisë në proceset botërore dhe hap rrugën për një bashkëpunim më të frytshëm në komunitetin botëror. Por ndryshe nga vizitat që Shqipëria kishte pritur, pra vizitat e nivelit lartë që Shqipëria kishte pritur deri në ato vite, vizita kryesisht e drejtuesve të vendeve lindore që kishin lidhje me Shqipërinë komuniste të kohës, James Bakeri nuk mbrin në Tiranë për të bërë koncesione ekonomike, për të sjellë para apo investime në fabrikat e vjetruara kineze që Shqipëria kishte marrë pas vizitave të Chuen Light ose ato të mparshme të Rushovit. James Baker sjell një mesazh të thjeshtë: liria funksionon. Duket se është thelbi I diçkaje që për shqiptarët ishte ende abstrakte në fillim të vitit 1991, por që ishte fjala magjike që do të vinte përpara shoqërinë shqiptare që nga kjo kohë. Por cili ishte perceptimi? Perceptimi I presidentit të kohës, Ramiz Alis, nga vizita e James Bakerit në Tiranë? Cili ishte mesazhi që sekretari amerikan I shtetit I dha ish drejtuesit komunistë kohës, që ndërkohë ishte bërë njëkohësisht dhe presidenti I parë I zgjedhur nga I parlament pluralist I Shqipërisë? Le të ndjekim prononcimin e shkurtër të Ramiz Alis.
Sekretarin Baker unë e kam pritur në Pallatin e Brigadave, me zgjidhsinë e Presidentit të Republikës, dhe kam patur një shkëmbim mendimesh me të rreth 40 minuta. Gjatë kësaj kohe unë i ekspozova zotit Baker zhvillimit në Shqipëri, rrugën që kishin ndërmarrë deri në atë kohë, zhvillimet e ndryshme, proceset demokratike e tjera, dhe theksova shqetësimin që kishim në atë kohë, që zhvillimet dhe përpjekjet që po bënim, që këto zhvillime demokratike të hecnin në rrugë të mbarë, pa eksese, që të siguronin hecjen e vendit në rrugën e demokracisë dhe të zhvillimit ekonomik përpara. Në këtë drejtim, natyrisht, unë shpreha mendimin dhe kërkesën bile që Shqipëria të ketë përkrahjen dhe mbështetjen nga ana e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Pak më parë ndoqet një material filmik të zgjeruar, marrë nga ato që quheshin kinoditare të kohës, por ndërkohë le të ndjekim një material shumë të shkurtër, i cili bën fjalë për vizitën e James Bakerit, transmetuar nga televizioni shqiptar i asaj kohe, vetmja media elektronike në Shqipëri pra në qershor të vitit 1991. Le ta ndjekim për të parë se cila ka qenë filozofia e kohës dhe cili ishte mentaliteti. Sikur se thash dhe në fillim të emisionit, gjitha kronikat që do ndiqnin pas janë kronika të kohës të ruajtura në mënyrë autentike, me zërin dhe tekstin që kanë pasur në atë kohë, pra nuk janë kronika të rimontuar. Le ta ndjekim. Sekretari i Shtetit Amerikan James Baker del nga xhamia e Tiranës dhe merr drejtimin për tek monumenti i Skënderbeut, tek tribuna që është ngritur poshtë të tij. Ministri i punëve të jashtme dhe personalitetet të tjera të larta shtetërore dhe partijake. Ishte pra një nga tentativat e para të transmetimeve direkte televizionit publik shqiptar në atë kohë me zërin e njërit prej pionerëve të gazetarisë televizive shqiptare, Alfons Gurashit, të ndarë nga jeta vetëm pak ditë më parë, pra ishte një kronik televizive e kohës, sikur se thash me zërin e të ndjerit Alfons Gurashi. Por si e ka përjetuar këtë ditë të 22 qershorit të vitit 1991, njeriu që drejtonte qeverinë shqiptare dhe që sikur se thash, kishte ardhur si një kryeministër i kompromisit mbas rrëzimit të qeverisë Nano në qershor të vitit 1991. Le të ndjekim një deklarim të shkurtër të Ylli Bufit, i cili rrëfen se si ka qenë ajo ditë për të, një nga ditët që padyshim do të mbetet e bashkëlyer në karrierën e tij politike. Unë vërtet, si kryeministër i sapo emëruar i asaj qeverie, do ta mbaj mend si një nga ditët më të rëndësishme të periudhës së shkurtër të asaj qeverie, sepse besoj se është një ditë e rëndësishme tashmë edhe në historinë e vendit tonë. Domthonë, ishte një ditë intensive që filloi me pritjen në aeroportin e Rinasit dhe pastaj me cilësinë e kryeministrit unë e shoqërova atë në gjitha vizitat dhe takimet e tjera të rëndësishme që u zhvilluan qoftë në selinë e Këshillit të Ministrave, qoftë në Kuvendin e Shqipërisë apo në mitingun madhështor të sheshit Skënderbej. Dhe për mua ishte ere parë që isha në një bisedë të drejt për drejt me një personalitet kaq të rëndësishëm. Natyrisht unë kisha emocionet e mia dhe mbaj mend që veçanërisht gjatë rrugës nga aeroporti i Rinasit dhe derisa mbritëm në kryeministri, shkëmbyen mendime nga më të ndryshmet veçanërisht
për momentin delikat, momentin politik që po kalon të vendi ynë dhe me interesi i bisedës veçanërisht ishte që këto procese në Shqipëri të jenë futur në një rrugë të pakthyeshme. Por duket se James Baker nuk ka dilema, në Tirana e ka ardhur të mbështesë jo vetëm të sjellë jo vetëm mesazhin e lirisë, por të mbështesë thuajse hapur dhe publikisht opozitën demokratike të kohës, opozitë e cila po përgatitej të merrte pushtetin pas dështimit, pas humbjes në zgjedhjet 31 marsit vitit 1991 dhe dështimit të qeverisë parë të krijuar nga Partia e Punës. Madje publikisht në Parlamentin e Shqipërisë James Baker deklaron se ka mbritur në Tiranë me ftesën e kreut të opozitës profesor doktor Sali Berishës. Cila është ose cili është përjetimi i Sali Berishës 17 vjet më pas për këtë deklaratë si dhe për kontaktin që pati me James Baker në Tiranë? Vizitën e James Baker në Tiranë e kujtoj si një nga ngjarjet më të jashtëzakonshme në historinë e këtij vendi. Dhe realisht ishte e tillë. Ajo vizit ka patur një rëndësi të shumë anshme. Së pari dëshmoi një interes direkt madhor të Shteteve të Bashkuara për proceset demokratike në Shqipëri. James Baker, në një akt ndofta unik në historinë e diplomacisë, u deklaroi shqiptarëve se vi këtu me ftesë të Sali Berishës, të opozitës shqiptare. Dhe e gjithë fryma e fjalimit të tij ishte liria punon, liria fiton, ju jeni të lirë, do zgjidhni udhëheqësit tuaj që doni. Pra, fryma fjala e James Baker ishte një apotheoz për lirinë. Duket se pikërisht ky leksion demokracie që 17 vjet më pas duket brillant, por që në atë kohë hutoi disi shqiptarët, që ka qenë dhe kryefjale të gjitha bisedimet James Bakerit dhe me kryeministrin Bufi. Le ta ndjekim dhe këtë përëndësim të tij për ta mbyllur më pas dhe në një kronik fundit për vizitën e James Bakerit. Le të ndjekim pra dëshminë e yllit Bufit për takimin e rezervuar me James Bakerin. Pra, do më thënë, biseda themelore ishte me atë që Shqipëria tashmë ka hyrë në një rrugë të pakthyeshme, në rrugën e pluralizmit politik, në rrugën e lirisë, në rrugën e sistemit e fillimit të procesit demokratik. Qoftë në takimet që patëm në zyrtare, në kryeministri, apo ato që patim me presidentin e Republikës apo në Kuvend, dhe në mënyrë të veçantë fjalimin e tij që unë do ta quaj historik në sheshin në Skënderbej, ishte mesazhi i lirisë. Ky mesazh ishte shumë i rëndësishëm sepse shqiptarët e donin një mbështetje të tillë. Po sa e vështirë ishte për presidentin Ramiz Alia, një njeri i cili kishte ndërtuar karrierën e tij politike thuajse 50 vjeçare mbi regjimin komunist, mbi urrëtitjen ose luftën padyshim në thonjza sepse hipotetike kundër Shtetet Bashkuara të Amerikës, që të priste në Tiranë, pra të priste në kryeqytetin e Shqipërisë, pikërisht një nga simbolet e Shtetet Bashkuara të Amerikës, sekretarin e saj të shtetit. Le të ndjekim dhe këtë dëshmi që është dëshmia e fundit që lidhet me vizitën e Bakerit për të kaluar një epokë dhe një fazë të dytë shumë intensive, po të jetë interesante të marrëdhënieve shqiptaro-amerikane, pra takimeve të nivelit lart shqiptaro-amerikan. Le të ndjekim dëshminë e Ramiz Alis. Unë mendoj që nuk ishte në gjë e vështirë për dy arsye. E para, sepse hapin e kishim hedhur që përpara që kur vajta në mbledhjen e Asamblesë së Kombeve të Bashkuara dhe kur u takova dhe me vetë presidentin Bush. Së dyti, sepse në Shqipëri kishin ndodhur ndryshimet demokratike. Pra Shqipëria kishte kaluar tashmë nga sistemi socialist në sistemin e demokracisë pluraliste. Nga kjo pikpamje, unë e prita Bakerin jo më si udhëheqës komunist i vendit, por e prita si president
i Shqipërisë re demokratike. Do të duhet kalonte thuajse një vit që takimet e nivelit lartë midis Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Shqipërisë të riktheheshin në kulmin e tyre. Do të ishte qershori i vitit ose ishte qershori i vitit 1992 kur presidenti i sapo zgjedhur, vetëm 3 muaj më parë i Shqipërisë, Sali Berisha, i zgjedhur në prill të vitit 1992 mbas fitores së Partisë Demokratike dhe Opozitës Shqiptare në zgjedhje 22 marsit vitit 1992, të udhtonte në një vizitë surprizë për arsye të kohës shkurtër që u realizua drejt Washingtonit për të takuar presidentin George Bush Senior. Po përdor këtë fjalë për të dalluar nga presidenti George W. Bush, i cili do të vizitoj Shqipërinë në 10 qershor të këtij viti. Zoti Berisha që shoqëroi, presidenti Berisha, i cili shoqëroi nga kryetari i Partisë Demokratike dhe kryetari i Komisionit të Jashtëm të Parlamentit të Shqipërisë, Eduard Selamis, dhe ministri i Jashtëm i Shqipërisë, zoti Alfred Sereqi, udhton pra drejt Washingtonit në qershor të vitit 1992 për një vizitë që është e para në nivelin e 2 presidentëve, pra presidentit të Shqipërisë dhe presidentit të Shtetit Bashkuar të Amerikës, një takim në shtëpinë ovale që padyshim ishte dhe kulmi i raporteve intensive Shqipëri-SHBA, të cilat në atë kohë ishin tejet të ngrohta dhe pozitive. Le të ndjekim këtë kronikë të kohës, të nxjerrë nga arkivat e televizionit, e cila është, sikur se thash, ashtu si me zërin dhe imazhin e kohës e pa rimontuar, për të parë, pra për të risjellë edhe një herë në vëmendje këtë vizitë, që sikur se thash ishte kulmi i raporteve, ishte jo vetëm vizita e parë në nivel presidentësh, por dhe kulmi i raporteve midis 2 vendeve në historinë që nga vendosja e parë e marrëdhënieve diplomatike e deri atë ditë. Dita e 15 qershorit në Washington është krejt e veçantë. Për herë të parë në historinë e Shqipërisë, një president shqiptar do të takohet me një president amerikan në shtëpinë e bardhë. 2 figura që kanë bërë mjaft në vendet e tyre në shërbim të demokracisë. Gazetar e fotoreporter të shumë të interesuar për këtë takim. Në orën 13:30, zoti Sali Berisha, presidenti i Republikës së Shqipërisë, takohet me presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, George Bush. Një takim i ngrohtë, i hapët, miqësor, i cili nga 35 minuta i parashikuar zgjat plot 45 minuta. Një rast i veçantë. Për rëndësinë që kishte kushtuar këtij takimi, pala amerikane flet dhe fakti që të pranishëm në bisedime ishin dhe sekretari i shtetit James Baker dhe këshilltari presidencial për sigurinë kombëtare Brent Scowcroft. Edhe ky një rast i veçantë për protokollin zyrtar. Nga pala shqiptare janë të pranishëm edhe ministri i punëve të jashtme Alfred Sereqi dhe kryetari i Komisionit të Jashtëm të Kuvendit Popullor Eduard Selami. I veçantë për protokollin është edhe fakti që vetëm 2 muaj pas zgjedhjeve demokratike, presidenti Bush pret presidentin Berisha dhe i njofton atij ditën e kësaj pritje aktin e firmosjes për Shqipërinë të statusit kombit më të favorizuar, si dhe dhënien e një ndihme shtesë prej $25 milion, 16 për të cilave për industrinë tekstile, duke e çuar në total kështu në $83 milion ndihmën amerikane për Shqipërinë. Në këtë takim, presidenti Bush shprehu për krajën e tij të plot për rrugën që ndjek Shqipëria dhe se çdo njeri përshëndet atë që ju jeni duke bërë në një vend ish stalinist. Unë e di, tha ai, që regjimi në Shqipëri ka qenë i egër dhe si pasojë edhe vështirësitë tuaja të mëdha. Në nënshkrimi i kësaj marrëveshje është hakt historik për Shqipërinë dhe popullin shqiptar, tha zoti Berisha në çastin kur presidenti Bush i dhuron stilografin në nënshkrimit të marrëveshjes. Nga ana e tij, zoti Bush, duke ju drejtuar zotit Berisha, thotë se shpresoj që vizita juaj në Kongresin Amerikan do të nxjisë atë që ta ratifikojë sa më shpejt këtë dokument. Unë nga ana ime, nga shtëpia e bardhë do të bëhet çështë e mundur, ndonse jam i bindur se nuk do të ketë asnjë kundërshtim, sepse përsëris të gjithë jemi të kënaqur për atë që ju po bëni. Pastaj, zoti Berisha i bën një ekspoze situatës në Ballkan e sidomos në ish Jugosllavi, duke theksuar se regjimi diktatorial i Miloševićit është përgjegjës për tragjedinë në Jugosllavi dhe se Serbia duhet të përjashtohet nga SHBA dhe Organizata e Kombeve të Bashkuara sa kohë shkel në mënyrë flagrante parimet e tyre. Zoti Berisha vlerësoi qëndrimin amerikan ndaj Jugosllavisë dhe theksoi se embargoja po jep rezultatet e saj. Pastaj presidenti Berisha u ndal në gjendjen e rëndë të shqiptarëve në Kosovë dhe rrezikun e një masakre nga ana e Serbisë. Shqipëria dhe shqiptarët janë dhe do të jenë faktor stabiliteti në rajon. Në fund të takimit, presidenti Bush i thot presidentit Berisha se ju
do të keni mbështetjen tonë të plot, politike dhe ekonomike në rrugën tuaj për demokraci. Ndërsa presidenti Berisha, nga ana e tij e fton presidentin Bush për një vizitë në Shqipëri, ftesë e cila u pranua me kënaqësi. Po si arriti Shqipëria që një kohë rekord vetëm 3 muaj mbas ndryshimit të pushtetit, pra mbas ardhjes në fuqi të opozitës demokratike që të realizonte një takim në nivelin më të lartë në Shtëpinë e Bardhë, një takim, pra sikur se thash, vetëm 3 muaj mbasi Sali Berisha ishte zgjedhur presidenti i Shqipërisë, arriti të hyjë në Shtëpinë e Bardhë në një takim të nivelit të lartë me presidentin Bush. Ja se cili është rrëfimi i Sali Berishës për kanalet që u përdorën për të komunikuar dhe për të arritur në zyrën ovale të Shtëpisë Bardhë. Takimi me presidentin Bush në qershor të vitit 1992 u realizua nëpërmjet Institutit Republikan Amerikan. Institut ky që së bashku me Institutin Demokrat Amerikan kishin luajtur një rol jashtëzakonisht të rëndësishëm në fitoren e forcave demokratike në Shqipëri. Kishin dhënë një ndihmë të gjithëanshme, teknike dhe materiale. E vërteta është të gjitha vendet ish komuniste, po kështu dhe në Shqipëri. Pas zgjedhjeve, ky institut u angazhua me njëherë të organizonte takimin tim me presidentin Bush në Shtëpinë e Bardhë dhe realizoi në një kohë shumë të shkurtër. Vizita në Shtëpinë e Bardhë është vizita e dytë e madhe që unë të parën e kam bërë në Strasburg në Këshillin e Europës, të dytën kam bërë në Shtëpinë e Bardhë në Washington. Po cilat janë ato detajet të këtij takimi të jetë të rëndësishëm, padyshim niveli më i lartë në raportet midis Shqipërisë dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës? Çu bisedua në këtë takim? Përse takimi zgjati rreth 45 minuta dhe bisedoi presidenti i Shtetet Bashkuara George Bush Senior me presidentin Berisha pas largimit të kamerave televizive të pranishme në takim? Le të ndjekim prononcimin e Sali Berishës, në atë kohë presidenti i vendit, aktualisht kryeministër. Natyrisht, një president të 3 muaj që takohej me presidentin e vendit më të fuqishëm të botës, me njështën e botës, nuk them se nuk kisha emocione, por kisha edhe një kënaqësi të veçantë. Dhe marrëdhënia njerëzore në këtë takim u vendos me njëherë. Pasi diskutuam në prani të medias, pasi me presidenti Bush më njoftoi për marrëveshjen dhe ndihmën që i kishte akorduar Shqipërisë në atë periudhë shumë të vështirë. Dhe me njëherë pas largimit të mediave, biseda nisi me Kosovën. Presidenti Bush mori një atlas, hapi hartën, Kosovën dhe më pyeti për situatën. Diskutuam jo pak për Kosovën, por në tërësi. I thash se Shqipëria është e vendosur të bëjë çdo përpjekje për të parandaluar një konflikt. Sikundër plani Miloševićit është një plan makabër, është një plan që synon ndarjen e Kosovës dhe përzënjen e rreth 1 milion shqiptarëve nga të gjitha trojet e saj për t'i sjellë në rrafshin e Dukagjinit dhe natyrisht në Shqipëri. Në këtë rrethan, unë jam drejtuar atij, zoti president nuk mund të ketë për ne alternativë tjetër vetëm reagimin si një komb i vetëm. Më thot, çfarë ne kupton ti me këtë? I them, qemi sinqert. Nuk mund të më shkojë nërmend mua që unë të mbyll kufit. Nuk mund të më shkojë nërmend mua që unë të mos ndihmoj me çfarë të kem mundësi qendresin e atyre që i lanë shtëpitë e tyre mijëravjeçare.
presidenti pati një reagim pozitiv. Ndofta nga sinceriteti, ndofta nga mënyra se si unë e ekspozova, por me thot right point. Dhe më thënë në atë ekspoze. Pastaj, natyrisht, diskutimi u përqendrua tek Shqipëria, por ishte një takim shumë i përzemërt, një takim i cili krijoi një lloj marrëdhënie, do thosha, mjaft të veçantë. Pastaj unë e kam takuar presidentin Bush në shumë takime tjera ndërkombëtare. Në të vërtetë, menjëherë mbas këtij takimi, që sikur se thash është takimi i parë ose kulmor në nivelin më të lartë në raportet midis Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Shqipërinë, marrëdhëniet janë të jetë intensive spaku deri në vitin 1996 me shumë takime. Më pas ju do ndikni një seri kronikash dhe dëshmish mjaft autentike, por dhe shumë interesante për këto takime. Por, duke se Shtetet Bashkuara të Amerikës kishin filluar të instalonin dhe një lloj raporti me opozitën shqiptare, opozitën ish komuniste të kohës, ndaj cilës vijonin të kishin paragjykime. Ja se cila është dëshmia ish kryetarit Partisë Socialiste të asaj kohe, zotit Fatos Nano, lidhur me hezitimin e Shtetet Bashkuara të Amerikës ndaj opozitës shqiptare, e cila në mënyrë ose tjetër mund të vinte në pushtet në të ardhmen. Le të ndjekim dëshminë e Fatos Nanos, ish kryeministri i vendit në vitet 1991, në vitin 97-98 dhe në vitet 2002-2005. Unë besoj se kjo është një rrethanë objektive, sepse sapo kishim dalë nga sistemi komunist, Partia Socialiste doli nga ish Partia Komuniste e Shqipërisë. Ishim në mbarimin e luftës së ftohtë midis dy bllokeve, dhe kjo natyrshëm besoj ka sjell paragjykime nga dy palët. Pra, normalisht Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe qeveria e tyre do të mbështesin forcat e reja demokratike që kërkuan shëmbjen e sistemit. Dhe në fillimet e rivendosjes marrëdhënieve dypalëshe, pavarësisht se ishin socialistët dhe unë qeveri, koha ishte e shkurtër për të kapërcyer paragjykimet apo për të krijuar prova se reforma, transformimi do të ishte i vërtet, i vendosur deri në ditët tona. Pra kishte natyrshëm jo vetëm bartës keq kuptimesh, por edhe koncepte që duheshin shronjosur në mentalitetin politik të socialistëve, të cilët më kanë shoqëruar deri në marrëdhëniet e sot me shkëlqyera. Midis vitit 1992 dhe vitit 1995, takimet e nivelit lartë ose kontaktet e nivelit lartë vijojnë me dy vizita mjaft të rëndësishme të ish presidentit të Shtetet Bashkuara të Amerikës, ajo e ish presidentit Jimmy Carter, i cili mbriti në Tiranë në datën 31 gusht të vitit 1993 për të qëndruar 3 ditë në Tiranë, si dhe ajo e një vitin pas, në 23 nëntor të vitit 1994, e ish presidentit të Shtetet Bashkuara George Bush Senior, i cili kishte humbur tashmë zgjedhjet, i kishte humbur prej 2 vjetësh zgjedhjet presidenciale në Amerikë për të lëshuar vendin presidentit të ri demokrat Bill Clinton. Vizita e parë e Jimmy Carterit, pra në gusht të vitit, në 31 gusht të vitit 1993, dëshmohet nga kjo kronik televizive e kohës. Avionin në bordin e të cilit ndodhe ish presidenti Amerikan Jimmy Carter preku tokën shqiptare në ora 22:10. Është hera e parë që në vendin tonë vjen një ish presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Presidenti Berisha dhe zonja Berisha i uruan mirëseardhjen zotit dhe zonjës Carter. Për të pritur personalitetin e lartë amerikan, kishte dalë gjithashtu dhe ministri i jashtëm Alfred Sereqi, si dhe kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Alice Pahia. Asistoi gjithashtu dhe ambasadori amerikan në Tiranë, William Ryerson. I pyetur rreth qëllimit të vizitës, zoti Carter tha: Well, we wanted to come and pay our respects to your president and to the people of his country. Unë erdha për të respektuar presidentin tuaj dhe njerëzit e këtij vendi që po shkojnë drejt lirisë dhe demokracisë. Unë do të bisedoj këtu me personalitete rreth këtij procesi në të cilin ju po ecni shumë mirë. Zoti president, si e çmoni vizitën e zotit Carter në Shqipëri?
Unë e konsideroj një ngjarje jashtëzakonisht rëndësishme në marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara. Jam shumë i gëzuar që e presonte presidentin Carter, i cili është personaliteti i parë botror që ka përshëndet dhe inkurajuar lëvizjen demokratike opozitare në Shqipërinë atë kohë. Ja se kujton, 14 vjetë më pas takimin me ish presidentin Jimmy Carter, ish presidenti Shqipërisë Sali Berisha. Pa dyshim me i ton disi ndryshe, dëshmia e kryeministrit Berisha. Erdhi në Tiranë për të njohur me Shqipërinë. Për të njohur Shqipërinë. Erdhi me shumë interes për reformat që ne kishim kryer. Me interes për proceset demokratike. Është e njohur që presidenti Carter, pasi u larguar nga detyra, u bë njëri nga ish presidentet më aktiv të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Por interesat e tij, me një spektër shumë të gjerë, nga zgjedhjet tek ekstrahimi me shtëpitë e lira, tek fermat e vogla. Një nga interesi i tij i madh në atë periudhë ishte fermeri shqiptar. Dhe i them se po i shpjegoja që këtu janë krijuar rreth 450.000 ferma të vogla. Dhe unë këtë ja thash si me një lloj, domethënë, shqetësimi. Dhe thash, shiko, fermat 1 hektarshe janë provuar si fermat më të suksesshme, tha. Prandaj tha ti je i sigurt që këto ferma, se i tregova që maksimum janë 1 hektar, 1.2 hektar janë të vogla. Këto ferma do të jenë shumë të suksesshme. Dhe në fakt ajo ndodhi, fermat domethënë prodhimi bujqësor u përmbys dhe pati shumë zhvillime. Tregoj interes për proceset demokratike, tregoj interes për funksionimin e opozicës, një interes të gjithanshëm. Rreth një vit mas vizitës ish presidenti Jimmy Carter dhe ish presidenti George Bush senior mbrin në Shqipëri për një vizita e parë, si ish presidenti Shtetet Bashkuara, një vizitë zyrtare e cila fatkeqësisht nuk ka mbetur e dëshmuar në kronikat televizive ose nuk kemi arritur të sigurojmë këto kronika. Ishte një vizitë e cila zgjati disa ditë për nder të tij ushtrua një pritje në pallatin e brigadave në Tiranë, ish pallatin mbretëror në Tiranë, si dhe ai u dekorua me urdhrin më të lartë të Skënderbeut nga presidenti i kohës Sali Berisha. Por me njerë mbas kësaj vizite, pra mbas vizitës vitin 1994 të ish presidentit George Bush, Shqipëria mbrin në kulmin e raporteve shqiptaro-amerikane që padyshim, pra në vizitën e shtatorit vitin 1995 të presidentit Berisha në Washington, që përbën padyshim kulmin e marrëdhënieve 17 vjeçare shqiptaro-amerikane për nivelin e përfaqësimit nga të dy palët. Pra takimi padyshim më i lartë i arritur nga dy palët. Përpara se të shkojmë tek këto 3 kronika mjaft interesante, një pjesë e cilave rivin vëmendjen tuaj ndoshta dhe për herë të parë, si dhe në dëshmit e ish presidentit Sali Berisha për takimet me Clintonin, me William Perrin, si dhe me Bob Dole'n dhe McCainin në Washington. Le të ndjekim spotet publicitare pak sekonda dhe të rikthehemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë. Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejtë për drejtë në këtë emision i cili bën fjalë për një historik, ose i cili është një historik i raporteve 17 vjeçare, i takimeve të nivelit lartë 17 vjeçare midis zyrtarëve të Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe të Shqipërisë, një emision i cili, sikur se e thash, është sfokusuar kryesisht në takimet e nivelit lartë midis presidentëve ose me presidentë të Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe me sekretarët amerikanë të shtetit, pa futur këtu sekretarët e mbrojtjes, si padyshim janë një kapitull tjetër dhe mjaft i veçantë i raporteve shqiptaro-amerikane, por që nuk janë pjesë e këtij emisioni. Është një emision i ndërtuar mbi kronologjinë e takimeve të nivelit lartë, një emision në cilin kronikat janë kronikat të kohës, pra kronikat të montuara dhe transmetuara të kohës me dëshmitë e mëpasme të protagonistëve të këtyre takimeve. Jemi në vitin 1995, kur në fund të majit të vitit 1995, Shtëpia e Bardhë deklaron zyrtarisht se në shtator të këtij viti, pra në shtator të vitit 1995, presidenti i Shtetet Bashkuara të Amerikës Bill Clinton ftonte zyrtarisht në Shtëpinë e Bardhë presidentin shqiptar Sali Berisha. Vizita kryet në shtator të vitit 1995 në një takim të nivelit lartë, një takim në disa rrafshe. Takimi me presidentin Clinton është padyshim ai më i rëndësishmi dhe
që përbën kulmin e raporteve shqiptaro-amerikane për një arsye të thjeshtë. Presidenti i Shqipërisë hyn në zyrën ovale, një vizitë që ishte kryer dhe 3 vjet më parë në maj të vitit 1992 në nivelin më të lartë të përfaqësimit. Presidenti i Shqipërisë shoqërohej nga zëvendës kryeministri Dylber Brioni, ministri i jashtëm Alfred Sereqi, ndërkohë që presidenti i Shtetet Bashkuara të Amerikës ose Shtetet Bashkuara të Amerikës ishin përballë me presidentin Bill Clinton, zëvendës presidentin Al Gore, me sekretarin e shtetit dhe William Christopher, si dhe me shefin e zyrës sigurimit kombëtar National Security Council, Anthony Lake. Le të ndjekim kronikën e këtij takimi, që sikur se thash në 17 vjet raporteve shqiptaro-amerikane mbetet momenti më i lartë, niveli më i lartë i takimeve dhe i përfaqësimit. Le ta ndjekim këtë kronikë. (12 shtator 1995) shënoi apogeun e vizitës së presidentit Berisha në Shtetet e Bashkuara. Takimi në shtëpinë e bardhë ja çdo parashikimi u zgjat 25 minuta mbi kohën e parashikuar. Presidenti Clinton dhe bashkëpunëtorët e tij më të ngushtë, zëvendës presidenti Al Gore, sekretari i shtetit Warren Christopher, këshilltari për sigurimin kombëtar Lake e tjerë, i shprehen presidentit Berisha për krajen amerikane. Dy ishin çështjet kryesore që u diskutuan në takim: marrëdhëniet dypalçe dhe situata në rajon. Në çështjen e dytë, Kosova u trajtua gjithësisht nga presidenti Berisha. Ju jeni një vend i vogël, por keni vëmendjen tonë të madhe, i tha presidenti Clinton presidentit Berisha. Në kuadrin e bashkëpunimit dypalësh, presidenti amerikan u shpreh për rritjen dhe intensifikimin e këtij bashkëpunimi jo vetëm politik dhe ushtarak, por dhe ekonomik. Po cilat ishin kanalet që mundësuan këtë takim? Le të ndjekim dëshminë e Sali Berishës, në atë kohë presidenti i Shqipërisë, aktualisht kryeministër. Vizita u realizua me kanale zyrtare, ishte vizitë me ftesë të shtëpisë së bardhë, kanë qenë rrugë zyrtare diplomatike që kanë realizuar atë vizitë. Ka qenë një vizitë shumë mirë e përgatitur. Po cili ishte thelbi i bisedimeve, cili ishte thelbi jashtë kamerave i bisedimeve të presidentit Shqipërisë me presidentin e Shtetet Bashkuara të Amerikës? Le të vjojmë dëshminë e presidentes së kohës, zotit Sali Berisha. Unë e njoha presidentin me sukses në reformave, diskutuam gjatë për Kosovën, shpreha mirënjohjen, sepse presidenti Bush në dhjetor të vitit 92 vendosi linjën e kuqe për Miloševićin. I dërgoi të deleguarin dhe i qartësoi se çfarë do thotë linjë kuqe për Shtetet e Bashkuara në rast se ai zbret ushtrit në Kosovë. Presidenti Clinton menjëherë rimori këtë zotim të presidentit Bush dhe e zyrtarizoi atë. Mendoj se kjo ka qenë një faktor jashtëzakonisht i rëndësishëm në parandalimin për disa vite të asaj që ndodhi në Kosovë më vonë. Diskutuam për reformat, për ndihmën, për bashkëpunimin. I kam kërkuar ndihmë për luftën kundër trafiqeve. I kam kërkuar ndihmë për të kontrolluar detin. Dhe presidenti më premtoi që jashtëzakonisht inkurajues në atë takim për të gjitha përpjekjet e Shqipërisë. Presidenti Clinton vendosi krijimin e fondit shqiptaro-amerikan, fonde këto që ishin krijuar për vendet ish komuniste, nga komunitetet, nga fondet të qeverisë amerikane dhe të komuniteteve përkatëse kombëtare në Shtetet Bashkuara,
por që emroj këtu një nga zëvendës presidentet e Chase Manhattan, nga bankerët më të suksesshëm dhe drejtor bordi Michael Granoff, një nga bashkëpunëtorët dhe njerëzit e afërt të rrethit të mjedisit të tij, ishte një lajm shumë i mirëpritur. Fondi shqiptar amerikan u shndruar një histori të vërtet suksesi pavarësisht nga problemet me të cilat u përball Shqipëria. Po cili ishte momenti më i veçantë dhe më mbreslënës që Sali Berisha ruan ende në kujtesën e tij nga ky takim me presidentin Clinton? Pasi dolen delegacion, natyrisht koha në takim është e përcaktuar. Dhe unë e kam patur dhe e kam gjithnjë të ligjësi këtë synoj që të mos i marrë kohë të përbashkë biseduesit, por gjithnjë zgjatën bisedat. Dhe në këtë rast biseda u zgjat jo pak. Por përveç kësaj zgjatje, dolen delegacionet, presidenti më vuri dy duart në supe. Dhe po vazhdon të bisedën. Një nga ndihmësat e tij erdhi dhe thotë që me siguri kishte takim tjetër. Presidenti vazhdoi sërish bisedën dhe me përcolli gjerë tek dera. Takimi që shumë i ngrohtë, shumë i përzemërt. E ftova të vinte në Shqipëri. Me premtoi se do të shifte mundësi. Por vizita në Washington e presidentit të Shqipërisë, që padyshim, sikurse thash, nga vizitat që ka shënjuar nivelin më të lartë të raporteve midis dy vendeve, do kishte dy kulme tjera. Njëri prej tyre ishte takimi me përfaqësuesin republikan në Kongresin Amerikan, zotin Bob Dole, si dhe tjetra, i cili një vit më pas do të ishte kandidati i Partisë Republikane për president në përballjen me Bill Clinton, një përballje nga i cili ai doli humbur, si dhe tjetra me kryetarin e komitetit Institutit Republikan, i cili është një nga figurat më të njohura, McCain, i cili është një nga kandidatët e mundshëm për presidentin e Shtetet Bashkuara të Amerikës, përfaqësues republikan në zgjedhjet e ardhshme, pra në zgjedhjet që priten në vitin 2008 në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Le të ndjekim këtë kronik me takimit me Bob Dole dhe McCain, presidentit të Shqipërisë në Washington. Në Capitol Hill, një nga institucionet më të fuqishme politike amerikane, qendër e Senatit dhe Dhomës së Përfaqësuesve Amerikan, presidenti Berisha takohet me një seri kongresmenësh dhe senatorësh amerikan. Një takim të gjatë emisor në një nga ambientet e hapura të Capitol Hillit, presidenti pati me kryetarin e shumicës republikane në Senatin Amerikan, senatorin Bob Dole, një nga kandidaturat më të forta të partisë së tij për president në zgjedhjet e vitit të ardhshëm. Senatori Dole u interesua për përparimet e demokracisë në Shqipëri, marrëdhëniet me fqinjet dhe gjendjen në Kosovë. Në një intervistë për televizionin shqiptar, Bob Dole theksoi edhe një herë tezën e tij se heqja e sanksioneve dhe embargos ndaj Serbisë duhet të lidhet edhe me çështjen e Kosovës. Komiteti i marrëdhënieve me jashtë i Dhomës së Përfaqësuesve, i kryesuar nga kongresmeni Benjamin Gilman, organizoi një takim me presidentin Berisha, në të cilin presidenti foli gjatë për avancimin e të drejtave të njeriut e minoriteteve në Shqipëri dhe situatën e shqiptarëve në vendet fqinje në Ballkan. Presidenti ju përgjigj pyetjeve të kongresmenëve, të cilët ndoqën me interes komentet e tij. Në këtë takim, në të cilin morën pjesë edhe kongresmen të tjerë që s'ishin antar të këtij grupi, por që janë interesuar prekosh për vizitën e presidentit Berisha në SHBA, si kongresmeni Kennedy, Porter e tjerë, u diskutua në mënyrë të veçantë për çështjen e Kosovës dhe për domosdoshmërinë e zgjidhjes së çështjes kosovare në kuadrin e planeve aktuale për zgjidhjen e krizës në ish Jugosllavi. Kongresmenët, një pjesë e mirë të cilëve e njohin nga afër gjendjen në Shqipëri pas vizitave të shumta, vlerësuan arritjet e saj në vitet e fundit, kur në Amerikë bëhej lufta për ndërtimin e demokracisë. Me interes edhe takimi me senatorin McCain, antar i Komitetit të Shërbimeve të Armatosura Amerikane dhe kryetari i Institutit Republikan. Unë, tha McCain, jam një nga mbështetësit tuaj më të fuqishëm, vlerësoj shumë mbështetjen tuaj për përpjekjet tona për paqe në rajonin e Ballkanit.
por duket se ajo që shënjoi më shumë shtypin ndërkombëtar ose që u nënvizua më shumë nga shtypi ndërkombëtar gjatë vizitës presidentit Berisha në Washington ishte pritja që ati ju bë në Pentagon. Një pritje e cila sipas komenteve të Euronewsit, të Right dhe të televizioneve tjera europiane të cilat mbuluan kryesisht të aspekt të vizitës së president Berisha kishte të bënte të raportet e pritshme ose zhvillimet e pritshme në Kosovë, duke se mediat ndërkombëtare ishin shumë të vëmendshme se sa dhe vetë ne për atë që pritet ndodhte në Kosovë. Por le ta ndjekim këtë pritje në Pentagon të presidentit të Shqipërisë, një pritje e cila sikur se thash ngjalli reagimin e menjëhershëm të mediave ndërkombëtare më shumë se sa takimi me presidentin Clinton. Para fillimit të bisedimeve për nder të presidentit Berisha, u organizua një ceremoni ushtarake. Nga burimet të shtypit të Pentagonit, mësuam se ceremonitë të tilla nuk organizohen për të gjithë kryetarët e shteteve që vinë në Pentagon. Në përfundim të ceremonisë, Berisha dhe Peri vijuan në kabinetin e sekretarit të mbrojtjes, ku deklaruan për gazetarët. Së pari, dua të falenderoj presidentin Berisha për nderin që i bëri doktor Kruzelit dhe ne, duke i dhënë emrin e tij një pjesë të spitalit ushtarak në Tiranë. Jam shumë i emocionuar për ceremoninë që u organizua atje. Doktor Kruzel ishte një mik i vërtet i Shqipërisë. Presidenti Clinton më siguroi se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të shtojnë ndihmën dhe bashkëpunimin ushtarak me Shqipërinë dhe do të mbështesin përpjekjet e Shqipërisë për të hyrë në NATO. Jam shumë i kënaqur me këtë bashkëpunim dhe mendoj se ardhmja e tij është e shkëlqyer. Shqipëria ka krijuar dhe do të krijojë në të ardhmen lehtësira aeroportuale për NATO-n për të bërë të mundur përfundimin me sukses të operacioneve të saj ushtarake. Ishte ky takimi i fundit i vizitës së presidentit të Shqipërisë në shtator të vitit 1995 në Washington, një vizitë e cila sikur se thash përbën kulmin në raportin në nivelin e takimeve dhe të përfaqësimit, një vizitë zyrtare e cila nuk është përsëritur më që nga ky vit. Por ndërkohë duket se presidenti i Shqipërisë kishte ende një shqetësim që lidhej në raportet me republikanët që në atë kohë ishin në opozitë, për arsye se presidenti i Shtetit Bashkuara Bill Clinton ishte përfaqësues i demokratëve. Raportet të cilat po tentonin të stabilizoheshin përmes një lidhje të vjetër Shqipërisë, një njeriu i cili kishte kontakte të vazhdueshme me Shqipërinë dhe që ishte ish presidenti George Bush Senior, presidenti i Shtetit Bashkuara i cili kishte pritur presidentin Berisha në vitin 92 dhe kishte vizituar Shqipërinë në nëntor të vitit 1994. Duket se gjatë kësaj vizite presidenti Bush i kishte ftuar ish presidenti Bush kishte ftuar presidentin Berisha ta vizitonte atë në rezidencën e tij në Texas, në Houston të Texasit. Le të ndjekim një material filmik i cili bën fjalë ose le të ndjekim më parë dëshminë e Berishës se si ai kishte vendosur kontaktet me presidentin Bush Senior dhe me ish presidentin Bush Senior dhe se si presidenti Bush e kishte ftuar ta vizitonte rezidencën e tij. Pas vizitës së presidentit Bush në Tiranë,
vizitë në cilën ne i dham urdhë Skënderbeut. Dhe që u përpoqëm t'i dëshmojmë të gjithë mikpritjen tonë. Presidenti më kërkon mua që kur të dëshroni, jeni i ftuar të kalojmë një weekend së bashku në Houston, në Texas, dhe do t'ishte shumë kënaqësi që të shkonim familjarisht të kalonim një weekend së bashku. Këtë ftesë ma përsëriti dhe me shkrim kur u kthye, dhe natyrisht unë me shumë kënaqësi shkova në Houston. Kalova një ditë të mrekullueshme me presidentin dhe zonjën Bush, Barbara Bush. Diskutuam probleme nga më të shumtat, duke përfshi dhe kardiologjinë, sepse për të më bërë një mjedis sa më miqësor, kishte ftuar ndër tjera dhe Denton Cooley, një nga kardiokirurgët më të njohur të planetit, dhe kaluam një ditë të paharrueshme në shtëpinë e tij. Ofroi një drek në një lokal që ndodhej një fushë golfi, shëtitëm në këtë fushë. Një muaj pas vizitës zyrtare në Washington, në tetor të vitit 1995, presidenti i Shqipërisë duket se shfrytëzon ftesën për të marrë pjesë në samitin e OKB, samiti i 50 vjetorit të krijimit të OKB-s në New York, dhe fluturon nga New Yorku në Texas për të vizituar në rezidencën e tij në një vizitë gjysmëzyrtare ish presidentin e Shtetit Bashkuar të Amerikës, George Bush Senior, i cili ishte ndërkohë një nga njerëzit influent brenda Partisë Republikane, e cila po tentonte të rikthejë në pushtet pas disfatës vitit 1992. Le ta ndjekim të kronikë të transmetuar, kronikë të kohës për vizitën e presidentit Berisha në rezidencën e ish presidentit George Bush në Houston të Texasit. Këtë herë, ndërsa në New York ishin president mbi 160 kryetar shtetesh dhe qeverish, zoti Bush kishte si mik special të tij presidentin e Shqipërisë, Sali Berisha. Also, you paid a great contribution, you gave a great contribution in the continuation of our friendly relations, and I'm very happy to see first. I got a very, very good understanding, and I was happy that despite the attempts made in Washington, yes. We're going to have an orange. Much better. Yes. So anyway, but that seems to be a little better now? Very, yes. Good. Last month I have had a loving very well. Special guest today, and he was most... Jam shumë krenar që kam Berishën këtu si mik special, deklaron pas takimin me të zoti Bush. Ai më priti mua dhe Barbarën në Shqipëri. Kam respekt të madh për atë që ka bërë ky udhëheqës për vendin e tij, një vend që ka qenë i izoluar nga bota. Për shkak të udhëheqjes së presidentit Berisha, ky vend është orientuar drejt ekonomisë së tregut dhe institucioneve demokratike. Prandaj, ai ka krijuar respekt të plotë tek ne dhe jam i bindur se edhe presidenti Clinton do të shprehë të njëjtën gjë. Mirë se erdhët në Texas. Welcome to Texas, and we're Thank you very much. I would like to emphasize that I am indeed very happy, very happy. Jam shumë i gëzuar që jam mysafir tek Bushi dhe familja e tij dhe falenderoj edhe një herë për rolin e rëndësishëm që ka luajtur për shëmbjen e diktaturave në lindje dhe në Shqipëri, deklaroi presidenti Berisha. Kontributi i zotit Bush është i madh për krijimin e miqësisë midis Shqipërisë dhe Amerikës, si dhe për gjithçka që ai ka bërë për lirinë. But if we do this trip of George's wife, I don't know about George, I don't think he would be there, and Jeb. Can I get a good picture here, ready? Yes. Takimet me ish presidentin Bush do të vazhdonin edhe rreth një vit më pas, në qershor të vitit 1996,
por ndërkohë raportet midis dy vendeve kishte filluar të ndihej një lloj krize, një lloj ftohtësie e cila do të kulmonte, do të vinte në rritje dhe më pas niveli i takimeve midis përfaqësuesve të Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Shqipërisë, të paktën për 2-3 vjet do të ruhej në një nivel disi më të ulët dhe jo në kulmet që ai kishte shënuar deri në vitin 95. Gjithsesi, ka filluar të ketë probleme, kishin filluar të ishin probleme që u lidhen me zgjedhjet 26 maj të vitit 1996, me vjedhjen e votave, me ngjarjet e 28 majit në qendër Tiranës dhe me një tensionim që erdhi si pasojë e kërkesës së Shtetit Bashkuar të Amerikës për të përsëritur zgjedhjet në disa zonë, 40 zona të vendit, kërkesë e cila u reduktua në 17 zona nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i asaj kohe. Pikërisht në këtë kohë, në qershor të vitit 1996, në një formë krejtësisht jo zyrtare, madje në një plan që është i rrallë edhe për kronikat televizive historike, po i quaj tashmë të raporteve shqiptaro-amerikane, ish presidenti George Bush Senior, i shoqëruar nga Colin Powell, ish shefi shtabeve të përgjithshme të Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe një nga figurat e rëndësishme brenda Partisë Republikane, i shoqëruar nga gjithë familja e tij si dhe nga një miliarder grek, Yanis Latsis, mbrin në Vlorë për të vizituar presidentin Berisha në rezidencën qeveritare të Vlorës. Përpara sa të shkojmë tek këto pamje të rralla, le të ndjekim edhe një herë spotet publicitare dhe rikthehemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë. Jemi rikthyer sërish transmetim të drejtë për drejtë në këtë emision, një lloj emisioni i cili por i sjell kronologjikisht në vëmendjen tuaj të gjithë takimet e nivelit lartë të raporteve shqiptaro-amerikane që nga viti 1990 deri në vitin 2007 jemi në pjesën e parë në cilin jemi fokusuar në zhvillimet nga viti 1990 deri në vitin 1900 deri në fund të vitit 1997 kemi kaluar një pjesë të madhe të këtyre. Është një emision i cili ndërtohet mbi bazën e kronikave televizive të kohës dhe dëshmive të protagonistëve të këtyre takimeve. Sikurse thash, nuk është një emision i raporteve shqiptaro-amerikane, por i takimeve të nivelit lartë në nivelin e presidentëve të Shtetit Bashkuar dhe sekretarëve të Shtetit Bashkuar të Amerikës me homologët e tyre, me presidentët dhe kryeministrat e Shqipërisë. Jemi në vitin 1996, në qershor të vitit 1996, kur raportet midis Shqipërisë dhe Shtetit Bashkuar të Amerikës janë të tensionuara dukshëm dhe kur ish presidenti Bush i shoqëruar nga ish shefi shtabeve të Shtetit Bashkuar të Amerikës Colin Powell mbrin së bashku ose në shoqërinë e një miliarderi grek, Yanis Latsosit, në Vlorë, në rezidencën qeveritare në Vlorë për të takuar presidentin Berisha. Një vizitë e cila u komentuar shumë në atë kohë si një ndërmjetësim i mundshëm për të zbutur raportet shqiptaro-amerikane. Po si e dëshmon Sali Berisha, presidenti i asaj kohe, këtë vizitë? Përse Bush dhe Powell mbritën në Vlorë në vitin 1996, qershor të vitit 1996? Le të ndjekim dëshminë e Berishës për të shkuar pas te kronika e rrallë e kohës. Ishte një miqësi personale e krijuar në një seri takimesh, do vinin me jahtin e Lacios dhe presidenti Bush në Houston më thot se kam normen që verën e ardhshme të jem në rajon, unë kam mik Lacios dhe do të doja që të bëja një vizit. Me shumë kënaqësi e ftoja atë dhe Lacios të vinin, erdhën dhe në Vlorë, i prita në Vlorë, kaluam disa orë tek rezidenca qeveritare në Vlorë dhe pastaj u kthyem dhe kemi darkuar në jaht ku ishte e pranishme me sa mbaj mendun e tërë familja Bush, me motrat, me vëllezrit, me të gjithë fëmijët, përveç presidentit aktual, i cili ishte në atë kohë guvernator i Teksasit. Dhe le të ndjekim pamjet e transmetuara nga televizioni në atë kohë mbi vizitën e ish presidentit George Bush dhe ish shefit shtabeve të Shtetit Bashkuar të Amerikës, më pas sekretari i shtetit i Shtetit Bashkuar të Amerikës Colin Powell në rezidencën qeveritare në Vlorë dhe takimin e tyre me presidentin Berisha. Fundjavë për vizitë të shkurtër miqësore private.
How are you? Një kujtim nga vlora dhe bregdeti i saj, të cilin Zoti Bush e cilësoi të shkëlqyeshëm. Bojkotimi të raundit të dytë dhe rizgjedhjeve që do të bëhen në 17 zona. Bojkotimi po përdoret nga ish komunistët si një mjet për destabilizimin e Shqipërisë, por nga ana tjetër nënvizoi presidenti, duhet ju siguroj se Shqipëria është dhe mbetet një vend stabil e vendosur në konsolidimin e demokracisë dhe ekonomisë të rregullt. Zoti Bush dhe generali Powell i uruan presidentit Berisha suksese të reja në punën e tij. Ishte ky takimi i fundit i nivelit lartë mes administratës Partisë Demokratike që ishte ende në pushtet dhe përfaqësuesve të Shtetet Bashkuara të Amerikës, pavarësisht se të tërhequr në atë kohë ish presidentit Bush dhe ish shefit shtapeve të Shtetet Bashkuara të Amerikës Colin Powell, ndërkohë krijohet një vakum dhe një tension i cili kulmon me ngjarjet e vitit 96-97. Shtetet Bashkuara të Amerikës kishin filluar të shihnin ose të zgjeronin partneritetin e tyre brenda politikës shqiptare, megjithëse me një hezitim në raportet me opozitën socialiste. Ja dëshmia e njërit prej figurave të rëndësishme të Partisë Socialiste të kohës, ish nënkryetarit të kësaj partie dhe ish sekretari marrëdhënieve me jashtë, njëkohësisht kreu i freshit i lëvizjes rinore eurosocialiste shqiptare, Ilir Meta, për mosbesimin ose hezitimin që amerikanët kishin raport me forcën që ai përfaqësonte. Mendoj se kanë qenë marrëdhënie shumë të komplikuara, pasi Shtetet Bashkuara të Amerikës në atë periudhë kanë patur një rënje të dukshme besimi ndaj presidentit Berisha, të cilin e kishin mbështetur pa rezerva, por kanë patur edhe një mosbesim të thellë tek Partia Socialiste, tek aftësia e saj për të ndryshuar dhe për të drejtuar vërtet vendin në rrugën e reformave, në rrugën e forcimit të lidhjeve me NATO-n, edhe në rrugën e demokratizimit. Pra, ngarkesa ish komuniste ka qenë shumë e theksuar, për më tepër që beshin edhe her pas here disa veprime të gabuara, ku kishte një konfuzion përsa i takon raportit dhe paqëndueshmëri raportit ton me NATO-n, dhe ka pasur debat fort pasi një grup të thosha ese mendimin që të qëndrojmë tek thjesht formula e bashkëpunimit me NATO, ndërsa një grup tjetër në Partitë Socialiste insistonte për të përcaktuar prantarësimin e Shqipërisë në NATO. Ka patur edhe veprime të tilla të gabuara që krijonin idenë e mungesës së serioziteti, si për shembull ishte një interpelancë me ministrin e ndjerë të mbrojtjes zotin Zhulali, pikërisht në moment kur NATO zhvillonte një stërvitje të përbashkët me trupat shqiptare, edhe shumë raste të tjera. Pra, Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk kanë qenë të bindura në shkallën e ndryshimit opozitës atëhershme. Më pas, kryeministri i vendit në vitet 1999-2002, Ilir Meta do të bëjë një protagonist i takimeve të rëndësishme me zyrtarët e lartë të Shtetet Bashkuara të Amerikës, me sekretarin e shtetit Albright, me sekretarin e shtetit Colin Powell, si dhe me presidentin George W. Bush gjatë një vizite në maj të vitit 2001 në Washington. Por jemi në vitin 1997, Shqipëria del nga kaosi i tmerrshëm i pranverës së atij viti, në Shqipëri stabilizohet një forcë tjetër politike, Partia Socialiste, dhe në pushtet vjen Partia Socialiste dhe kryeministri i vendit zgjidhet Fatos Nano. Fatos Nano, Recep Mejdani, më pas Pandeli Majko dhe Ilir Meta do të jenë protagonistët e rinj të skenës politike shqiptare dhe partnerët e rinj të Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pikërisht në shtator të vitit 1997, kryeministri Nano takon gjatë sesionit të përhershëm të
të zakonshëm të Organizatës Kombeve të Bashkuara në New York, sekretarin amerikane të shtetit Madeleine Albright në takimin e parë të rëndësishëm të një përfaqësuesi të Partisë Socialiste dhe kryeministri i vendit me një zyrtar të lartë amerikan, pra flas mbas ardhjes tyre në pushtet. Një takim i cili fatkeqësisht nuk është dëshmuar për arsye se kamerat nuk kanë qenë të pranishme në atë takim të zhvilluar në New York, por që padyshim mbetet shumë i freskët në kujtesën e ish kryeministrit Fatosnano. Le ta ndjekim. Ishte një takim i pritur me shumë vëmendje nga ana e qeverisë që unë drejtoja. Natyrisht ne ishim njoftuar që do të kishim mundësinë për takuar sekretarin e shtetit Albright në kuadrin e sesionit të vjeshtës të Asamblesë Kombeve të Bashkuara. Dhe takimi u zhvillua në mjediset e Waldorf Astorias, ku delegacioni amerikan zakonisht bllokon një kat në çdo sesion vjeshte. Pra në mjediset e rezidencës amerikane pranë OKB-s. Dhe ishte një takim i përgatitur mirë, edhe nga pala amerikane. Bizotronte fryma e identifikimit të përbashkët dhe serioz të thellësisë së krizës nga e cila dilnim, dhe të qartësisë koncepteve apo të politikave që qeveria e re shqiptare do të adoptonte për të rivendosur normalitetin dhe për të rindërtuar shtetin dhe ekonominë e shkatruar. Natyrisht që në shkëmbimin e parë të informacionit dhe të mendimeve, u shfaq në mënyrë të qartë këmbëngulja e zonjës Albright për të nxitur vendime kurajoze të qeverisë që unë drejtoja, veçanërisht në fushën e rindërtimit të institucioneve të ligjit, që do të shfaqnin dhe do të konsolidonin shpejt autoritetin e ligjit dhe të shtetit ligjor, që nga policia deri tek shërbimet informative. Natyrisht vëmendje e posaçme në atë takim me kërkesën e zonjës Albright ju kushtua identifikimit mundësive për rindërtimin e shpejtë të administratës publike dhe të funksionarëve që do të zbatonin veprimet e kthimit në normalitet dhe të stabilizimit të gjendjes. Dhe sigurisht morëm ide të qarta të sekretares amerikane të shtetit për nevojën e shoqërimit të këtyre veprimeve edhe me një politikë rajonale që me njëherë do t'jepte mesazhet e stabilitetit dhe të kapërcimit të krizës, sepse vratat e krizës në Ballkan, kaq të njohura në historinë tonë pluraliste, pra në historinë në demokraci 15-16 vjet të fundit, ishin shqetësuese, diku ndizeshin, diku shuheshin, dhe Tirana nuk ishte parashikuar që të kthesh në një vatër krize, ashtu nuk është sot. Po cila ishte përshtypja që i la sekretari amerikane e shtetit Madeleine Albright, një nga aktoret të jetë të rëndësishme në zhvillimet e mëtejshme shqiptare, pra jo vetëm të Shqipërisë, por shqiptare, kryeministrit të ri të Shqipërisë Fatosnanos. Le ta ndjekim. Një diplomate dhe, si ta them shqip, si shkon më mirë shqip, burnesh shteti e stërvitur për të përfaqësuar interesat politike dhe për të shprehur ato diplomatikisht në emër të fuqisë më të madhe demokratike, pra perëndimore, edhe me partner të vegjël, por të rëndësishëm në skakjerën e zgjerimit të hapësirave demokratike ndërkombëtare. Një zonjë hekur, do të thosha,
që megjithatë dinte të buzëqeshte kur takimi zyrtar i palëve rreshkiste edhe në prekje emocionesh njerëzore. Kemi arritur pra në fund të vitit 1997 që përkonde me fundin e kësaj serie të parë të këtij emisioni prej 2 serish për një kronologji mbi raportet shqiptaro-amerikane të takimeve të rëndësishme shqiptaro-amerikane që fillojnë që prej vitit 1990 dhe përfundojnë në vizitën e pritshme të presidentit George W. Bush në vitin 2000 në 10 qershor të këtij viti, pra vetëm 10 ditë më pas. Keni ndjekur një emision të përqendruar në kronikat televizive të kohës dhe në dëshmitë e protagonistëve të tyre takimeve. Në serinë e dytë, pra do të ndiqni të gjitha takimet ose partneritetin, takimet e nivelit lartë të shqiptaro-amerikane që fillojnë që nga fillimi i vitit 1998 që kulmojnë me kohën e krizës Kosovës dhe përfundojnë pra vinë deri tani në vitin 2007 me protagonistë të tjerë të njohur, duke përfshirë ish kryeministrin Pandeli Majko, ish kryeministrin Ilir Meta, ish kryeministrin Fatos Nano, ish presidentin Recep Mejdanis dhe padyshim kryeministrin aktual Sali Berisha. Seria 2 do të jetë të enjten e ardhshme në orën 21. Natën e mirë dhe mirupafshim.